Sot Akademia e Futbollit të Elbasanit zyrtarisht ka ngritur edhe trofeun e titullit kampion, një tjetër sukses që shënohet në Bashkinë e Elbasanit gjatë viteve që drejtohet për jush. Në fakt është një sukses i gjithë qytetit, është një investim që nisi nga Bashkia e Elbasanit, por me dashamirësinë e gjithë qytetit dhe biznesin e mbështetjes në mbështetjen e madhe në fakt të gjithë bizneseve të Elbasanit, sot kemi arritur të jemi kampion, kemi edhe superiore. Është një festë në Elbasan. Dhe festa sa po ka filluar në fakt, në mbarimin e ndeshjes fillon dhe festa në sheshin Gjenshër, gjithë Elbasani sot është në fest. Është në fest për gjithë dashamirësit e futbollit dhe për gjithë elbasanës. Në historinë e futbollit shqiptar, Akademia e Futbollit Elbasani është skuadra që ka shënuar disa rekorde. Suksese të pasueshme që nga viti 2021 deri sot, ka shënuar më shumë gola, është skuadra që nuk është mundur asnjëherë deri tani në fushën e saj, ka pasur vetëm dy humbje, ka golashtuesin më të mirë. Rrugëtimi i saj në superiore do të jetë po kaq i suksesshëm. Ky është qëllimi jon, vazhdojmë sukseset, vazhdojmë punën e mirë me ekipin bashkë me qytetin. Faleminderit, sukses. Faleminderit.